Nëse operatori i një droni vëren ose dëgjon një helikopter policie në afërsi, është i detyruar menjëherë dhe pa vonesë të ulë në mënyrë të sigurt dronin. Në asnjë rast nuk lejohet drejtimi i dronit në drejtim të helikopterit, afrimit ndaj tij, ndjekja e lëvizjes së tij apo filmimi nga afër, thuhet në njoftimin e policisë. Ministria e Punëve të Brendshme thotë se prania e një droni në zonën ku operon një helikopter paraqet rrezik serioz për sigurinë e fluturimit. Rreziku është edhe më i madh gjatë operacioneve për shuarjen e zjarreve, kur helikopterët fluturojnë në lartësi të ulta, në kushte tymi, dukshmërie të reduktuar, turbulencash dhe ngarkesë të lartë pune për ekuipazhin. Ministria e Punëve të Brendshme do të marrë masat e duhura për përcaktimin e identitetit dhe përgjegjësisë së personave të cilët, përmes drejtimit të paligjshëm ose të pasigurt të mjeteve ajrore pa pilot, rrezikojnë sigurinë e trafikut ajror dhe të mjeteve ajrore të policisë. Për mos respektimin e detyrimeve ligjore dhe për veprime që krijojnë rrezik për një mjet ajror, ekuipazhi ose persona të tjerë, do të ndërmerren masa kundërvajtëse dhe kur plotësohen kushtet ligjore dhe masa penale në përputhje me rregulloret në fuqi. Për raste të ngjashme të evidentuara, shërbimet kompetente tashmë po veprojnë në kuadër të kompetencave të tyre ligjore. Ministria u bën apel të gjithë qytetarëve dhe operatorëve të dronëve të tregojnë përgjegjësi dhe disiplinë maksimale.